Jemi këthy në pjesën e 4 për sonte në emisionin Kosovo Show. Falenderojmë edhe një herë publikët që sonte kemi këtu, shikuesit ton, mysafirin ton të respektuar dhe ata që na ndihmojnë që ne të jemi së bashku çdo javë, mos ti mbes bashkë aty që na ndihmojnë. Tani koha e dasmë po afrohet. Rida është një kompleks i shkëlqyeshëm në daljet të Prishtinës, kilometri 7 Prishtinë Bodojev, për dasmat dhe hendet e juaja familjare bëhen me Semiri në Atnahi, që i kanë thonë këtu në herë. Për duke ndime, si zakonisht, Lord Lamberti të Palatë i Rinisë, kostumët moshkujve të bukra, hoqa, po dokra bukur, kështu? Ka gja. Jam një farë, nuk jam i keqë, kështu? Ja. Po më rinë mirë, Shala sigurisht. Shala zbina syshë. Ja, a e këzistan syshën i me hoqë? Po, këzistan. E këzistan më të vojë? Allaj, po. E qysh heket, mandej? Shala zbina, dhe të bet pështy. Shëqyrë pështim të në tonë, kujnja t'i afro, është lujë pështim, për të hiqka, nuk të kënë e problemi malë. Ka dhe me të knu, diqka e me të pështy. Po, e me të knu, të ashtë dhe me shkua aty ku duhet me knu. Për duke ndime Riza në Dardani. Inderum, hoqë, jemi ka fundi intervistës, unë e besoj që e kam pytë hoqën për qka i ka interesu publiku tonë të gjonë, në kanë qënë shumë pytje, cilat na normalisht nuk mund t'i redzojmë gjitha, sepse ka post cindra mesaje, më thëmë edhe mira mesaje, që kanë ardhë për ta pytë në dërumin, por ne kemi mundësi kaqë edhe, sigurisht janë do regullat pak televizive që mi redzunja 2-3 në dikun e 4-i. E nuk dhe na me edhe nuk kërkan, për 2 milion tonë me një venë. A pa i të është? A e për ty jo. Mirë. Jemi të shku Kavera. Në një gjëratë juve në keni thonë që atë kanë citu gabim, a keni thonë, më i me koni gabu shumë, më të ashtë në interpretim, që është kes me shku në deti. A ka qenë ndryshe, a që shka qenë? Detër e ka kryu zote për njerës. Për njerës. Dhe deti qa që ka qudiran të, qa që ka madhështin të. Që kanë thonë që ka shku në deti. Që shku në deti. Allahu i madhruar në cekë detin e në Koran në shumë vende, si argument dëshmi për madhështin e tina dhe për të mirat e mëdha që ne i kalon Zotin deti që nuk janë në tokë. Në format ndryshme përmen Zotin deti. I përmen në shumë herë anijet se si njerëzit në përmjet detit lëndrojnë dhe shkojnë për një skaj e një skaj. Dhe i përmen detin për margaritartë dhe cilet janë vetëm deti, gurë që mush margaritarë. E përmen detin i madhe zëtë për shtasë të shumëta peshqet dhe cilet janë ushqim i fresket i mirë për njerijun. Kajt për njerijun. Cila është lënda e parë e deti që kriju deti. Cila fabrik e pridhoj qatë deti apo qëtu detra që në botë. Cëla fabrikë. Sa punëtorë kënë pjesëmarë në qatë fabrikë përëdhimit gjithë qatë i ujë që është 3-4-8 e globit. Pse dete ka ujët e njëllët e nuk e ka të ëmbël. Po të kështë pas dete ujët e ëmbël, kështë ishte dërmu, ishte shkatru dënjaja për i këmbimit e rës të keqe. Prej specifikave të detet që është i gjelbë, e ka për dëtyrë detja ka nveshë zotja cilësi kryusi, e filtran, e spastran ajerin në kitë gjelbë, në kitë tokë të zotit. Ujtë me krypë është më tranë, se sa ujtë e ëmbël, për ata bardë, anije ma shumë, ma të tranda, me peshë ma të madhe, se sa ujtë e ëmbël. Që sa është kryu e deti, kur së pri gjitha është i fresket? Kështë ka kryu këto? A i zëtë për neve. Tani, edhe zalin, rërën, bregdetin, lamjen, shëndete, etjera. Që besë edhe relaksime, knatësie, freskije, etjera. Do të thotë duhet me shku më lamjen? Ja, kada, se kryvane, si para thonje, për me cekë, që ka madhështime zotit. Për me dalë në pytën tanë dhe. Pytën tanë dhe dalë. Sepse, kër e ke një të mirë që ka kryu zotit, mja ditë zotit që qyrin për atë mirë. E pas taj, dalëm tash që shfrizoj njerëzit ditë. Që në një kafe, që kështë ashtë këjemi një qëto, a këna bëjë gjëna se vapë që në ardhë qëto? Se gjëna se vapë marena, për se vapë në ardhë, se për gjëna se shë ardhëne. Njëtë në vend qëto, njëtë në vend.
Nëse që kjo ke shpërdoret, mua më bëhet gjëna. Dhe nëzve. Që ka ndodhe? Njerëzit e bënë një sen të mirë e bënë në keqë. Vend që me shfrëzu për mirë, e shfrëzu për keqë. Dhe mu më ndalohet më ardhë, fetarisht. E kam për të tyrë me të këshillu më, së i të nali, se puna e kafeneve të natës, ke parasysh. A të mujnë me qenë të kafe me pi natën, për njerës që kanë kohë me nejtë natën, për njerës që dojnë mu të akun natën, sepse natëa ditë janë të zotit, po me gjitha të kërthush kaferin të natës, pak më ndryshe të ngëllën, sepse përdorët pak më ndryshe. E që burrave të mirë, ty i bëni kahje me shkohë dhe nuk shkojnë e për atë kahë. Pse shkojnë? Pse mënyra e shfrytëzimit atyre kafeve nuk është bash konform normave morale të cilat dhe etike që njeri rëndam të i ka qef për vete për familje. Apo? Ndeti. Ndeti me shku që shka tha zoti, kështë ty i bëne ka... Qështë ka thonë zote për shamë ndërëm hojgjë? Qështë të mu la për shamë ndëti? A i kone e ndëti ti? Po e më kanë ti. A shkonë vazhdimisht? Nuk shë vazhdimisht, sepse s'pa mu i me shku, se s'pa gjoj vend, ku mu i me shku i qetë. Unë ndorës nuk shkaj ku ka me 1 milion njerëz atë, mu desh para njerëzve. Pas mu i desh me vla, pa marra shtu mu desha para njerëzve. E ndëti hojgjë vizbe së mundës me shku. Se dush mu kanë shajek mi pas 15 miljard tuat, e me shku me pas një flash tonën. Ja, shë qapë. Okej, që të të shku përshamu? Përzirja dy gjinive dhe zhveshja gati që shka falë zote është e pa përnush me ndormat islame. Edhe të krishtire, edhe të qifute. Se nuk është në regullë fetaresh me asë një fejë, njeri ju më desh para kejtë dënjas. Tane, pse njerëzit e bojnë të praptën të marë dhe marën të praptë, apo pëse avkana, pëse kanë qef, është që është i tjetar e jo. Sepse njerëzit e dharakisi, alkoholit i thujnë, është lëngërushi. A i thëtë dikush. Ti thua burë haram, thëtë, o, hoxha, lëngërushi. Unë e për di që lëngërushi e i gëzunë. Po harama, se e më në ka alkohol. Ti, shko në harushin, dhe i që për qënë. Po, harushin pranë. Kjo lëngërushi, a më qëfar faza ka kalu. Bo alkohol e vla. Andaj, pra ta thash me heret, ku nuk i cenën normat islami, këtu i cenën. Nuk i ka hëje një muslimanit, burri mirë dhe një motërë muslimani gruje, e dhe vëqme, sinqert me shku më desh. Mirë, a mund desh është ishtash për Allah në dëroft, për ashtu në lazive motërave? Tja, ishtash, sa pare dhe të bitë edhamë për më desh? Ja, nuk ka pare që më desh tu. E ndeti, pa pare. Ndeti, huaj... E që dalaj? E që ka dalaj e vla? Mire ki. Po mire kam gjithon e le avgjeri da. Mire kam gjithon. Mirë, huaj, shtu. A din natë? Jem su ishtë ashtë se vanë. Jem su se vanë. Dhe shkëm ditë valaj. Dojna mu që pak me dalë ditë pjesën që... Që po thëmë shkëm ullën në dikën kështë... Jo, se fëtëft, halja. Vinë shko shumë alena ka unë nëzët, po me shkua një lakë, unë të sikena mu nëzit. Ja, sikena. Dojna mu shku pak kalibrat, se janë numërt malë, nuk përpetoj mi bajt. Jo, më si bajt. Po të mu që dhëmët e më pak se këna naj gjatë unë. Kena pi, po. Vinë që tu kujdes e kemi një... Bismillah. Natërësh në librat ku i qëjmë nuk i marrë më petë. Mirë. Sepse këtu janë nëse i shërzën një për të mjera... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 libra. A janë krejt me autor Shrefqet Kasnijin? Po. Një dhe të tërë. Mirë. Kua e ke gjithë tonë këtë kohë? Po liu, në libra të huja s'ti bikë të e dështë mija. Po mendoj... Normale e fund, po. Po mendoj, kua e ke gjithë tonë këtë kohë me i shkuj tonë të libra? Kua e kem gjithë kohën? Ajo është pyke... Që ka nërë dhe vetë tja bëj? 28 bukë me i pjek të shkoj një mazdite. Shkoj një mazdite. Ku tonë këtë energji? Tonë këtë kohë? Që që? Me shkuj libra punë madhe? Punë madhe. Edhe kemi, alhamdulillah, për Zotit një 6-ës është, 5-ës e 6-ës, në 7-ë, në botim të është. Në botim. Po. Mes e redaktimit, mes përfundimit, lektorimit dhe botimit. Unë e përmanë një, e zhjela si pas... Së lëndush. A ka regullo, a duhet këtu me i registru në bibliotekën komptare? Po, të në registru. Këtë me i së bënë, të gjithë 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 të gjithë
të gjitha me së bënë. Me recenzur, me gjitha, dhe më thonë. Ne pjesë të aktiviteteve tona, tjetës tonë, e kemi edhe libren. Sepse librin betë për gjeneratat arshme. Jeni edhe doktora, keni edhe obligim. Po, po, kemi, po, po. Pra të arsye mundohem një pjesë të asaj që më ka dhënë Zoti, që është punë akademike, këtë me lëmë për njerëz më të veçantë, që janë njerëz të shkencës, ose ta që dhejnë me lezu, dhe për gjeneratat arshme të cilët vinë në të ardhme. Libri mbetet, onë e se të shërbihna me libra që 1300 vite. Bibliotekin, librarin të, bibliotekin të, unë kam libra që 1300 vite. Kuj ke marrë të ndërru? Librat i ka marrë në botën arabe. Ata e në shumë... Që ka është vjeta, po, po, po. Që është tronë ty në dorë, për shamull, për një vend i ka Kosova që është... 1300 vite, unë kam libra... 1300 vite, kam libra, 1300 e këndej libra, kam dektere, ato bashkohore. A le dëzën të tërsen hoxha për veç pes, a le dëzën shkencë, fizikë, po, po. Matematikë... Lezoj, lezoj, por... Në mos normalisht ma traduktu, pas i ke kalu të faza, ku do të traduktu, ku do të obligim. Po edhe dyta, kom qef me lidh me fe. Zakonisht, sepse feja, feja ka shumë shkencë, që të se ka punë në detet parëzit. Që mësë mundu që zgjati, ta ma e misjen plot, vesh për mërkullit të detare që ka kriju Zoti, dhe që ta na ti argumentej me Koran, edhe me hadith. Dhe këtë zëgja është piknisja, po, si pas ju është në Koran. Koran është. Dhe... Në... Cilin libër e ki ma përqife për shtyme? Kajt, dhe e prat janë, si kur fëmija, thojnë. Po cilin e ki kështu ma shumë që... Qëta që ka për ti? I ki... Përni me arë... Po. Edhe qëta. Qyshe dita që... Edhe qëta. Kjo është sfidat e muslimonin përëndim. Qëka dhe me thonë kjo si pas? Kjo dhe me thonë, këta këmë shku frikë, këta ka bëtu fakulteti jonë, po edhe është për master. A e ki pas jollin për shqiptarët muslimanë? Për shqiptarë, për shqiptarë, për shqiptarë. Apo për muslimanë, ja, ku të që janë? Po, natërësht, ta i sfidat gati në të njejta, në qatë ku jetojnë, për shamë në Evropë jetojnë edhe pakica tjera. Ka Turqi, ka Bosnja, ka edhe Arab, por me theks veçantë kjo drejtohet shqiptarëve tonë përëndim, sfidat e muslimanë përëndim. Qëfar sfida shkotë? Ata bëllafacion, ka sfida politike. Ka sfida, për shambo politike, a dohet më kyqë muslimant me qenë pjes e jetës politike në Evropë? A i zëtë një apyt fetaresht. A bën me kanë një muslimant pjes e një jetë politike, një aktivitetë, një partijë politike, një parlamentin në Evropë? A i vetë fetaresht për djegjën e gjenë këto. A i pyt atje në Evropë interesuothë, o në punë një fabrikë ku prehet mishi lopes i shtazve që është halal të këne, por ka thërtore edhe të derët që të këne është haram. A lejohet me punu? A lejohet me që qëta që pytaj? Ose... A lejohet me punu? Po, a e vyt që të pyt, që të ki përgjigjën, po, po, libra, ta e libre, lezën ti. Po, unë e lezëj, po të pëson të, disa dalë, mës, disysh për më hanë, disysh. A lejohet me punu, për shambull, një musliman, në një thërtore ku thërën këta... A lejohet, aje lejohet me kushte, me kushte, me kushte, pak si ma, nuk është ajo me neherë lejohet, lejohet, me pak ma në detaje. Po, me trajtu. Po, me trajtu pak ma gjatat mesele, a ka pun tjetër, s'ka pun tjetër, është i detyruar, s'ka rrugdale tjetër, apo punon në një vend, për shambull, punojnë sa i riu dhe reja jona për Evropë, punojnë për restorante, ku ka alkohol, na tham që alkohol e haram është. A i detyruat me la pjatat, me la gotat, me fshi tavolinat, me shërby, tjere, tjere, që në pjesë, që me bua ata, në të vend atë. Vdes njeri ju në atje dhe nuk mund me prunë Evropë, do të me varros me disë i ju muslimanve, që me bua ata njerëz atë. Dhe sfida tjere me të cilë balfacion nga ana sociale atje, nga ana ekonomike, nga ana familjare, sfida të ndryshme, jena mundu mi për mbledhe në këtë liber, dhe falë zotit, mirë ka do libre, kanë dërsu mirë, kjo është çështje të jurisprudencës. Hoxhë, sa kushton treg një libër me bler? Vallaj, nuk i di unë. Nuk i din, sepse i merr për sipër dikush tjetër. Po, unë veç i shkruaj edhe as i marr me sipër i botu, se s'kam kohë më marr me atë. Unë e kam për detyrë librin me kry dhe duam ta aprovoj me korrigjon fond para se me botu, qysh po duket, tek po duket, mos kam nevretje. Po. Dhe es libri. Jo, do të me llogarit sona, a dinë se ishte ismi sa i kishim marr tashna. Jo, çfarë, po ti thuaj se. Nëse, nëse thashë jo, nuk ishte ismi, unë të falenderoj për këtu libra që na ke pru, sigurisht na me lezu kret, nëse nuk bujmë botim sa studi e kima ma përqepi. Ja, për me lezu. Jo, për me lezu të lezën çto. Cilën tash? Tash më bëj djalë mirë me lezu të lezën. Unë mendoj se nuk jam djalë kes. Je djalë mirë, je po, djalë mirë. Nuk jam djalë kes, rruga e ndriçuar. Po. Botimi cilë vetë ky? Nuk e di.
Sa mund të dy tërbëtime. Prishtin 2016. Sa që nga dytë e si tretë nuk e di, sa ka qenë në meherët. Nuk ka të shuar. 2008 në këtë. Po më thonë me lezoj stop, po më referon. Po, po. Fjallën e kiko me lezoj. Inshallah. Edhe ko ta lezoj, ku më thonë hoqë që tu mirë, që tu nuk pajtona. Pësuj. A i pranën kritikat? Po. I pranën? Edhe më knaqen. Njeri me kritika ngritet, plëtsohet. Po. Njeri të mërkullushum nuk ka, të përkryer nuk ka, të pagabuar nuk ka. Njeri ju të konsultu, të vetë, të marrë vrejtje, sugjerime, që besa kritika, pse, që besa qërtime ka pak, e s'ka behane, a i plëtsohet. Fëmiju nuk mund të pjeket, pa e këshillu, pa e qërtu. Nana, mësusi, prindi, apo, nuk bën ndryshe, nuk ka dhe. O shkolla jetës më ndryshe. Se për ndryshe i vije vetë pëlqim, i bije që ti e maj madhe, ti e i paprekun, ti e i pa konkurent, apo i pa të meta. Po, i tash jemi edhe ofër Ramazanit. Po, mendoj, jemi në fazën kur... Po, dhe inshallah presim Ramazanit. Dhe Ramazanit. Do më të pyt kështu për kurreshtjes. Unë një do... A do më anë eftar ti mund Ramazan? Kismet. Anë. Nese më thirë, ati më ki... Qësë fa thirën e? I thirën jam. Po, me emër. Në cilin eftarëve të më të ardhë? Në cilin penetve? Jo, që akte e në zyrtaresht ato. A zyrtaresht? Po. Në regullë, kur të më thërshën kia ty? Me emër zyrtaresht. Bismë të ndatë. Mirë, i një do djemë dhe vajzat që agjerojnë, për shambull, agjerojnë Ramazanin. Po. Dhe forma agjerimit, nështë ta mund nuk pëlqenë, se e nërojnë gjumin. Thojnë jam gjenu shumë, e qëhet një 8 minuta para iftarit. A vëdin, a lejuhet qështu me agjeru? Jo. Do të nërinë qutë, ditën plajnë, e bojnë fa nërimit gjumit. Ramazani nuk është me flajtë në parim. Në sensë, Ramazani nuk vije për me fjetë. Po. Me kalu të në kohën me gjumë, nuk vije. Ramazani vije me të sprovu ty sa jeti fort për balë kërjusit tëndë, me sfidu vetën tënde, para diçkafet që ata lypë organizmi ëtë e që në parim është shqimi ujë dhe buka. Sa jetë në gjendje, me lanë për hatër të zotë të që po thu e du dhe besaj. Ato ka 1 milion dobi tjera, shëndetsore, psikologjike, sociale, ekonomike, tjere, tjere, por në vijat trasha, në pare në vijat, në vit parë, është në nështrimi dhe përgjegja e urdhërit të zotët tënë. Se babët edhe jemi, kur kanë agjeru ty, bën e kanë ditë që atë një mënë agjerimi për lukth, atë një mënë për sistemi nërvorë, nuk asë ka lukë krytë. Ajo që me në gjëru? Ajo që me gjëru, zëtë një, pëse ka tha zotë i me agjeru? Dy fjallën atë, ka thonë zotë i me agjeru edhe ajo që ka agjeru, tani Allah i ndëroft, a ka pështu i gjak, a i kanë trubullu e... A ka korë grunë me këmboj? Po, ajo që ka pa agjerimin nuk e ka prish, në shenë dhe vëqmerije, për ata Allah o thotë agjeroni, ndoshta jo, arrini shkallën, lalikum të tëkun, shkallën e dhe vëqmerisë. Për ata Ramazan e ngrit njeri në shkallë shumë të lartë. Pse, sepse ti pimatë senet, nga anë logike, uji, buka, zotë. Ndalor dhe më thomë, a jetë, qka jetë, sa jetë në gjendje, dhe qka po të lypë organizmi, o, zëtë, një gotuj, kështë pagu një mirjallë, një mjera, ose një qenera, një gotuj. Po, së banë, të ka bëhë zotë i haram. Janë në regula. Regula të ka bëhë haram. Për kanë, vesh për zotin. Të pagu në zotë i shumë. Dhe më thomë, aje që e gjerën dhe të muqunë normal që rrëtë gjithë me shku në punë, e mi kry On e thash në parim, agjerimi vjen me të lodhë, me të sprovu, sa i e burri fort. E jo me në gjumë. Por me gjithate, ka burë dhe gjumashen, la ilaha illallah, po që kemi bërë kotë. Po kotën, ose tjetëra, për shembull, i një do vajza që agjerojnë, e gjerojnë Ramazanin është mirë, po lyhet e në është mirë edhe është detyrë. Lyhet e në gjyhet. është detyrë. Detyrë, obligim. Po. Lyhet e në gjyhet. është mirë, mirë më vesh mirë, dhe sa me agjerojnë detyrë. Detyrë. Ete detyrat si kryn e mërnesh. Po. A më rënësh në klasë parë. Ose, fund të rrejhesh. Atje ku të shkojsh. Ja, ta shumë këtë një që në bojnë atje. Atje ku të shkojsh. Po, e... Vajzat. Vajzat. Po. Agjerojnë, lyhen, gjyhen, ko gja hall, ka njëherë edhe dalin me bjena i sen në dyqan. Po, agjerimin e dëpsan, por nuk e prish. Nuk e prish. E dëpsan. E dëpsan. Ose do që thojnë ku me shku për shemë në Tiranë edhe është një parë regullin e se i kalon 4 km nuk mundesh me agjeru, ka thonë ata atëherë. Jo nuk mundesh, po të lejohet në prish. Po, ka drejt. Ta është ti përshamu të hypë në BMW X5, klimen e ka. Ska dërt, ki drejt prapë. Do më thonë ki drejt. Po. Nuk e nuk je në gjyna. Që të i gjënë që tu? Që të i gjënë që tu? Që të i pyte ti që të i gjënë që tu? Vështë pjesën e dytës e trejt. I lomë krejtu. Krejt i lomë. Shkojmë të venë jutë, këto kena mi lezu në e njëftarë, ku më të citu pe libras, kur të vijatje. Tamam.
Edhe nëse nuk e ngjinoj baban halal. Unë besoj që po qem të shërohat. Ti më s'na ka thënë këtu në la la. Ja, unë sam. Ja, muslimani nuk rën para Zotit. Unë rën para Zotit. A ne, të thuaj gjëra inshallah. Kismet. Shkojmë te vani. A ke mendon ndonjëherë me hyn politik? Jo. A ne pse tutën, ma kanë tutën që hyn politik, për ata na shtam nga Shtinburg, po ty bën hyn politik. Kur? Ja. Jo. Për shumë sene, numër një, politikat për kufizan. Ma hanë kohën e shkencës, për mu shkenca është ma shumë sa politika, dhe politikën në kryin dikush tjetër, shkencë e punët e më pësë në kryin gjithkush. Politikën do shtatë e kryin ma mirë se onë. Në ndë, u më largën mu për shtresës... Që të kujë mësu, thëj, kërë kam dhane? Dhe shtëm dhe në mes me papet nuk e qita, që të kujë mësu. Se politikan që shtresë pak me naltë, shtresë e mesme, me shtë takëm qefënë. Mu shpirtim këna që atë... Në mendoj që atë dhe më konë shërbim të këtë shtresave. Që atë u në gjëve vetë. Edhe e që në shërbim nështë është jo naltë, më është papa për është. Në tre, më kufizan shumë. Edhe në katër, nuk e shëvetën aty. Heq, edhe mbidë e fundit krejt, politika sëdit, cilë definicion e politikës të atë? Në dhe ty dykosh. Nuk e di. Në rajtë. Që të konzenë? Qështë për qenë graj? Së këthe gëzofën si mbas kohë? Po thu, këta që janë në politikë, janë... Nuk tha që rajnë, për definicion e politikës është veç gjenu. E jo, zëtëni. Artisë mundshme, si kanë thonë këtë njëherë në shkencë. Politika, se politikë, unë nuk me imse këta, këta për muhem politikanë, super politikanë. Por, unë e këqyri nga kondi i fesë dhe thashë ne kena parim në drejtsisë, në zezës barë, nuk me i thëmë për hatër kërkujna. Duhet me thëmë, barë dhe zbarë, zezët, zezë. Qoftë dhe kunder lideri të në partijak, edhe që dhe partijës tani, dhe si ditë së në rënë. Se me thëmë, ki mirë kërë e ka keqa? E jozët një. Këtë që ki, dëmë vatanët, dëmë qëqërisë. Po thu këta që janë tash, nuk janë të punu mirë, si pas teje. Nuk janë, unë nuk jam i knaqën me... Nuk i e knaqën? Jesë jam i knaqën, besej që shumisat shtetë nuk janë të knaqën, në përgjësi në vija trasha, në vija trasha gjithmonë, me këtë qeveri tonë, në ramë, pe mas luftës. Po ka dhe diç ka bardhë në këtë vend që të punu? Shumë ka bardhë. Shumë ka bardhë. Të janë inspirasit të në këtë vend, ka politikan të mirë, ka deputet mirë, ka ministrat mirë, ka qeveritar të mirë, por na flasin vija trasha, kështu, kuptojmë se... Përgjithshmen. Sepse e mira duket, e mira nuk dënë kalauz, e mira duket, njerëzit duhet vedjësohen, dhe unë të dëja të shëh kitë popull tim, para se me vdekë që është edhe plak, i rodhë në së të mdekës, ka e jep prioritet vatanit mbi interesat e vetat ngushta, familjare apo partijake. Nuk është në regullë njëti individ, shkën në njëtën në një parti, edhe qëhet bam-bam e bënd shajt atë parti, aja s'ka të vete, e shajt, mirë. I njëti, veç në rëmë partin, kur t'i këthet ati në rafat, qa bënë në mërë, po t'i me ta këtë e dje. Po do me thonë që nuk ka nërmë moralin politikë. Kështë që, pse, që ka bo këto, që ndodhët ashtu? A kënë të mirë dhe i dje? A kënë të mirë dhe i dje, pëse se të bërën të keqë? A pa kënë këshit dhe i dje, pëse se të bërën të mirë? Ko është parimi drejtsis? Ko është parimi shërbimit vatanit? Ko? Ko është parimi shërbimit vatanit? Fjallë sa dush, për punë, zëtëni. Fjallë sa dush, për punë. Ne Kosovar ka qenë dashtë shqiptartë Kosovar, me marë ërnek, mosër, ndo një shtetë, tranzicion, i cili ka pas njëtin fatësina, Japonin, Gjermonin, jo Zvitrën. Kroacin, Slovenin, që ma nga të kemë? Kroacin, të lumët, shumë mirë, the. Slovenia ma pa ka pas lumët. Kroacia? Kroacia, rafë shëbo. Bosnë mëse mërë kur. Mëse mërë Bosnën. Mëse mërë ata që kanë shpinë lukë. Mërë dhe që kanë regullu punë. Kroacia? Kroacin mërë, mërë Gjermonin, mërë Japonin, o lartë, pa me gjithë atë e Kroacin, the nga të. Mërë mëstë E që ka të keqe me më të buke lëngja 10 vjetë? A që ka të keqe? Ka i spes, bëllit. Po, përshas, ka i spes që atë fërë djekëse pa djekë. Djekëse pa djekë. Ka zënë të mu, që ka të keqe? Kalu 20 vjetë gati. 20 vjetë na mësë... Krej që kena pasurin tonë, që kena bli automobila, që kena shkuna për deti, e që kena pi cigare, e që kena bolloks, e që kena gjuna për kënktarë që i thë ati, ne kanë mjel, me ka dy durtë.
me dy durt, e ka pa ato me dy durt, kanë mjet, ato katonarët e forta mjenë me dy durt. Krejt ato pare mi qunë vatan, mi quen shtep prej arsimit e spitalit e dukimit e infrastrukturës e tjere, edhe mas 20 vjetë shtetin andonë, sikur se me bona, vetë sa kem nevoj, mrena mujit, hargjime, ushqime, nevoja emergjente. Heq ma shumë, s'ka luks, 20 vjetë luks nuk ka. Prej presidentit, luks nuk ka, Kosovë, luks nuk ka. Ka ndërtim, ka zhvillim, ka përparim, ka edukim. Qa i shumë bona? Unë me ndoj që këtë popullë të kalonë, ka shumë këtë drejtim. Po ty është me na gjuhë. Tash kjo më abe tjetër, kjo më tim tjetër. E politika që kjo. E për ata sim politiku në din kja metë. Dhe më thonë, këta që janë politikë, mos të frigohen prej... Je kurva Allahi. Ja më qëfar politikë jo në, hajë zëtë më se bo. A je sigur të mërë? Po, Allahi, sigur të nështë e katëror, sigur në që me ty qëta qëto. Vendimi gjykatës, sigurisht, ka qenë një mirë pritën për teje, edhe prej njerëzve që të ndjekin ty. E Allahi, në shpëdi, a e më zuma fort për qytetarët e për veti. Unë e mendoj që ti të shmugzu për sistemin që po funksionon. Ai dëse se? Edhe për veti pse jo. Atë se kanë fillim. Edhe për veti pse. Po për veti se kam dalë unë mugzu, po mugzu për vllaznin e për motrat e mia. E për ata pleqë plakat që kanë kaj çkretit për ditën e parë që na kapën hoxhën pa birhak. E sa ne më kanë dhënë aty në la ilaha illallah, më bë më nzonë tro ditës së shuhur. Ashtu? A i lutë në herë keqë pra ata si të kam bo keqë? E kjo është pak ma personale. Mundër mësë më përgjigjë, nuk ka lidhje. Jo, ja, shë që ngo vlonë. Neve fjena mëse me qenë zemërgjere. Dhe besa, bëndë shumë që besën Zotin hak, sa të me pasë mundësi. Dhe dënjaja silë të o, shpetim vlau. Ato dhe kini liber dikon, gjallesh me i bukur në botë, se dhja ta kam përruaje, ty bespe dhja është asë është, o dofë me kam. Në te shkruun për burg, që është Laznia dhe kanë quen një vlad vetë, e kanë hup, e kanë hudhë në pës pa uj, edhe Zotë i ka desht, a i ka ranë burg, ma vanë, pe pusin burg. Pe burgin burg faktikisht, pe pusin burg. Dhe pe burgut, sklav, i persekutuar, i nënçmuar, Allahu e bën kryeministër të shtetit, për shtetit më të zëshme në atë zaman në atë kohë e që ka qenë Egjipti. Dhe bën njëri numër një të Firaunit asaj kohë. Mëso konë shqiptarë, se Egjipti për shqiptarë vë themelu? Jo, vënë, shqiptarë që në vënë. A vënë? Vënë i shqiptarë, po. Shqiptarë që në vënë shumë. Edhe për ata komaterial me dhe sa dushë. Ja pruni Zotë këty në vlaznive, që e gjelëzun babën, pse baba për e dënë sugarin, i thëjmë për katonartë të tjë. Gjali vogël. Gjali vogël e thëjmë sugarë. Pse për e dënë baba të voglin edhe para të voglit, ma shumë se tjërtë. E ja bënin një hili, thënë babës, anë a neve, se jena të shëban të në një mënë, jenë të një mënë për lujnë, me të relaksohëm, a në fakt që përgatit një kurth me mytë vla. Një dur me i bu, thë atë, më se më të një, po qka? Zunën pos, vjen të kush në karavan, traktare, merë edhe, pështan, hup, edhe Shtë në pitina, për të së në mytë, për e mytë zoti. Pa thonë. Harajat me s'il derin kjamet. Harajat me s'il derin kjamet. Për e mytë zoti së në mytë. Zoti dënë, mas një 40 vite dikon, për aferësisht, pak ma pak, pa të është fundi 40, mund t'jetë sigurisht ma pak. Qa ta vlazni, i binë në dorë qa ti vla që buaj krej minister dhe njëri par mas Firaunit. Krejt shtetin për menagjan. A këta nuk për din që në dorë të kujna kanë ra. Dhe ajnë fund për thotë, fund krejtë, a këni pas vlazni tjërë, po këna pas. Qëmë përse jam natë, një fa Jusuf, qëfar burë e konë, a kë vetë, fa ty përse konë burë i mirë heqë, a po a, heqë se konë, tha hajnë e konaj. Hajnë e kona, po, a njëhni ju me po ata, a po a ki me njohët me bombë zatet me ta. Thamë për pasha zotë, a po a ki me ka ti? Tha onë jem. E të nejtën vetën këtë që ta. Falë në jo, jetë falën e njëta. Edhe falën e ti në cekë zotin Koran. Kje punë që 4.000 vjetë. Për në adhon shambull neve, që kur të vijen kuti, më hakëmarëm daj, këndërshtarëve të më së hakëmerë. Bënë më e mirë se sa ata. Pra pëse më ke fyëm, ke rëndu, më ke rahëm, ke përsëkutu ti.
kur ke pas në dorë, sikur se për shembull, një pjesë e popullit ton ka punu me udhën në Serbisë, ka bashkëpunu. A ka bashkëpunu? Fatkeqësisht. Fatkeqësisht. Tash i jenë kutit tonëve dhe këta jenë bo pështetarë, që ta që jenë rejnë e përbulgje, a i bo, hëdaj të ajete, a kona përbulgje, hëdaj të seni, e pletit tjë. Në ku pras një që i pletit tjë. Në ratit i kanë bo muret me gjakat të krejtë. Ja për unë zoti, kretari kuvendit njeri dytë. Pej burgut, njeri dytë. Ta shme ka pëstu që në mi dënu ata, ka të zëmë maj mirë të se sa ata. Këtë në vlerë atë fesë. Pra, bindo, unë sëtë më marë në kuti, krejtë që ta, pej që ka nisë, deri në fund, vlanë, nuk i hakë mirë të kërkujna. Haj, zëtë më se bë. Ja. Nuk i hakë marë, dëmë. Ja. Falë. Ja, së marë. Do të rukitje. Falim deri shumë. Para se ta përfundojmë me ndërrumin, falenderoj edhe njëherë ata që na ndihmojnë duke filluar nga Cima Construction, Protex Soarek, Nora Club, MS Finance, Villa Miami, Bau Market, Renault Center Muçiçi, Visacom, SB Bajrami Lipjan, Marigona Lipjan, Market Plus Frizaj, Audi Design, Salla Dasma Budujev, Salla Dasma Vrida, ndalet Prishtinës për Budujev, Kristal Palace në Prizren, Lol Lamberti dhe Riza për duke ndime. E kam një kërkesë të shumë njerëzve që të kam po që kemi marrë në Facebook, i kemi bënë një farë lajmërimi. Një kërkesë publike e kanë ata njerëz, që dojnë që Shefqeti më kthy imam në xhamin ku kanë. Çfarë mendimi ke ti? A do më kthy edhe at kanë bëu hala kërkesë bashkisë islame për më kthy në xhamin e madh ku ka qenë imam për sa vite? Unë veten kërkon nuk e kam gjet më mirë sa që kam gjet në xhami. Sa ka qenë imam? Po, profesor në fakultet, kam qenë fushat ndryshme në radio, në televizion, në portale, ku diune, në për Oda, në për Nena, në për Deka, në për... E mundu me kanë pjesë e kësaj shoqërisë me të gjithë. Dhe hala kam për detyrë, faktik. Për detyrë që atë punë mundu në me bo, por kërkon nuk e kam gjithë vetën, më mirë, shpirtinisht, më të pëshushum, se sa në gjami. Ani pse është nga rkes gjamia, ka përgjithsi gjamia. Por disi shpirtit përshën. Ndoshta, për faktin se në shpijat të Zotit, edhe aty ka rahmet dhe bereqet të Zotit, më shumë se sa çdo pjesë tjetër në tokë. Këte e ka pohu dhe vetë profeti Alehi Selam, a i bekuar i cili thët, vendet më të dashurat të Zotit janë gjamijat. Tani, ku jenë vendet më të dashurat të Zotit, aty zbret rahmet i Zotit. Rahmet i Zotit. Ndoshta, shkak që ti rahmetit Zotit që zbret në për gjamija, unë kam gjetë vetë në gjami, më mirë se gjithë kënë tjetër. Dhe kur për jetë, asim ka shku mendja mu me lanë gjamin, asim kësha lanë. Por, kështu, kur thëtë publë shkuan kësmet, ndodhën, natyrisht, unë kam qëhë mu këthin gjami, nuk diskutohet e me sele e punë heq, e këta që po thotë të thash farë kërkeset, thash farë që dojnë një lukë. Po shku e shumicës të njerëve që nga kanë shkruj, dhe më ka shumë kërkesa. Falem derit për tyne. Qështë janë tash ato regullat më këthy t'i ku e kanë? Qështë du të me ndohë? Regullat më këthy është më këthy ata të që më kanë qitë që ta më këthy. Që ata që më kanë qitë, me thonë po e këto hajde ku e kanë. Që kiti raportet me ata që t'kanë qitë në atë kohë? Da është ta për kohën që e ka morë vendimin, besoj që ti i mirë kupton, sepse një farforme ke qenë i kryqum, në kuptimin figurativ. Ke qenë kështu në target, edhe të kanë suspendu, ose të kanë hikë për imamit. Që shkon, dhe më thonë, ata të me mbo një vendim? Po, një vendim e marë. Me vendos, me këthi hoqin ku a kanë kur që. Shkor të shtemi sinë. A kanë thirën, hala, a është në iniciativë në këtë drejtim? Po, ndo është Afrika ta shtu, pak dit jenë që e miliruni, pej a këta kuguzës, që kam përfundu shtë dëgjohë fjala, pak dit, të këqyrim që a bëhet të arme, nuk e di, së dhe që tjetë, unë jam mundu me majtë një balansë, anë pëse nejna njerës shpëtim. Na, unë artist nuk jam. Kam respekt dhe artist, apo përvec du të bëm artist. Aktor. Që ata që ta kam e në shpirt, ti ki me kuptu për meq që ata që kam. E bardhë e zezë. Pra jena njerës prekum, mërzitum, gëzohum, se kam një vetën mirë, se më ka ardhë mirë, sepse s'ka qenë gabim, s'ka pas arsye, he s'ka pas arsye. Qysh s'ka pas arsye më mburgos? S'ka pas arsye më mburgos. Ka pas arsye më konsultu, ka pas arsye më marrë këshiltar të vetën, ministri mbrojtjes e ministri i drejtësisë, ka pas arsye dhe hala ka. Arsye me për sigurimet konsultu, për sigurinë vend? Për sigurinë vend, për shturrim, për shturrim, për shturrim,
Se s'kone më sigur më vetë e mu që më rritë kufinin, e di më mirë se onë. Kjartë. Po për shtu probleme që është fushejonja. Që është fushejonja burë. Sepse nëse ti dënë mjeku një smundi të azami të kancerët apo ndonjë një epidemi, ka në konsultën shpetimina, ty beti kemi gjysën e poplet. Ti ke marrë qafë. Ma shumë. Po, Allah, qafë ti ke marrë. Ja, ma shumë. Nëse nuk shkon nëj doktor që specialist. Po të lutëm. Mu betëm këtë. E po, edhe për fejë. Këndë me vetë që shumë mjeku smundjet, virusa që depërtojnë, ne me të fejë. Këndë me vetë. Gazetartë, analistat, cilë analistë bre? Analizë bre, ke për mërë krejtë mërë gjatë shaj periu dhe bënë të anë mulla, të shëtu që mërë në mullë, sësë mërë mulla, të anë mulla, të shket mulla në bo. Jo, të ashtonë flasë në e me të fesë mu. Fletë gazetari, thëtë vetë analistë të politikane, te fetë fatje për fejë, atë të me vetë ashma, ta mulla në bo krejtë. Vesh kam vetë ka e poshtë koqë me aqinë të krytë, donë që tu, edhe te e fetë fatje. Po jë mërë vasë, shkana Nuk shkana shtu. Mirë, a ka rrima, si pas të je, në këtë vend që... Kështë që, në kam, a thamë ma herë të... E thamë, po, a ka ta? Ka malë pa ujqë, po që ato rrima... Në më thamë ka? O vla, që ato rrima që ishi mjekanë ti. Kur dhëtë minallë të rrima? Kur dhëtë minallë të rrima? Kur dhëtë minallë që ishi, që ata një që në thirën? A mu është minallë ti, në këtë rast? Bashpunim me shtetin, me bashkësin islame, ne kemi nalë, dhe në vazhdim jem të punu, mua në pëse më kam burgos, që ata të një që më kam burgos. Pe ditët që jam dalë për burgë, se në burgë sënë përsonë dhe prantin atërë, sepse burgë dhe me thonë... Izëllum, bashkë, që e kuptimi burgit është. Prapë jim bëjë këthyt njëjtë të spunë, nuk e kemi ndalë, se a kena bërgë vatanit. Se më kalamë i shëplak shteti, unë se a këthe shpinë e vatanit e poplë të temë. Dhe të erit, dhe se a kom bërgë. Kus për shtetë të rrima, i në rrumë? Kus është? Na a fëllëm fillim pak ma herë, që ka një herë, kur për shevët ka metit, njerëzit ka një herë, më nëhën... Devijojnë? Devijojnë, i marrin frajt në dorë, da që si kanë, Sa se ka hije... A ka hoxalar që pështin të rrima, si pas teje? Ta shpër hoxalar... A ka politik, a ka grupacion, a ka individa... Ja, këtu shumë faktore. Qka ka këtu? Kile faktore kryzorë? Pikës pari këtu e në pak. Që thejmi që nuk ka pak, sepse ekstremizmi dhënë shumë. Pa dhënë shumë. Veç ekstremizm, ekstremizm. Ekstremizm, nështë me leta shere dhe këta, nëse na prepë të në koha, dhe ja di për njerë ishë ministrit Hyseni. Po. Mbroj, të brendshëm. Brendshëm. Skënder Hysenit, i cili është i pari, si pas mendimit tim, sa ka marrit me kuptu, i cili e ka vlerësu ekstremizmin e dhënëshëm si dukuri negativ se element shtetsus. Për ndryshe, para ti dhe të tjertë, veç ekstremizmëm. A nuk din që ekstremizmëm. Pa nuk din. Nuk din. Nuk din, për përse strihe, nuk din. Ti s'pëdu me të vetë, s'pëdu me të mështu, pa ta qëtë e t'i kësha vetë. A ma definicion e ekstremizmet? Ti pëdu me liftu dhe qka, që pa liftan, kalëzëm qka, kërës din qka? Kalëzëm qka? Duhet burimin dërsta, me mshirë. Ata kush e din? Burimin dhe mshirë fena, dhe mdalu fena. Ekstremizm se rëshën e gjallë i mjekër, që pa thuej. Ekstrem koka, ja? Rëshën i mjekër, të dëmenala? A nuk është shkelje flagrante të drejtav njeriut? Asë vjemarre, asë është ke ligjën ti, asë është ke ligjën ti, që atë liri që ke liftu për të ke dherë gjak, për që a liftu mëna. A nuk liftu më ta me ka të lirë, petë se nu, asë kusht të drejtën asë kujtë. Motra muslimane, një vajë shqiptare që dhe me shami me shku veshë. Pse nuk po të pëngën ty një feme që del desh? Pse të pëngën e që del vesh? Kalëzëm, ekstremizëm. Ekstremizëma? Dhe ekstremizmë, po idiotizmë, dhe dhumë, më vla, dhe këtu tani që tu futet a e farë kështë menagjimi i problemeve të cëtë lindin, ndërsa ne i dinja këtë se kadalë, kadalë burë, e theti në Arabinë, Kosovë, na aty e nisëm, thujnë e kadalë burë, se ne fjallë e jorë shkën gjëmatë, o vla, Të mërësh me dajak, bom, mërësh me dajak, jo e mytë njërë me dajak, mërësh me dajak. Por në krymë punë dajak që e dhëmë nga ja, nuk e zgjithë probleme dajaku, është bindja, debati, hajtë debatojnë. Mirë, qërë të me eliminunat që ekstremizmin? Pra ne njerëzit... Pelo mjekrën, aja... Po më në marë, shambullë morë atë njërë. Qërë të që këj ekstremizmi... Dhe qështë ndalohen që ta djenë të ri dhe vojzët të reja në shku me vdek në venet puja në emën të kuqkapit? Po, ta ndalohen këtu, mas por ne i kemi ndalu,
Pasha Zot e kemi ndalu, sepse mës mi kon ndalu që këfqe që është para teje, veç me kon kul, një aeroplan turkish të kësha mush plat. Do me thonë, mirë, do me thonë qaqë, qas njerëzit kanë qenë të gratshëm me dhonë edhe jetën për një kurtë sen. Vallaj, në Pepper Series, veç më kull, aha, edhe pak me zy kështu, mja bo, një aeroplan të kësha mush. Po vetë fakti, që jenë që ka qpak, është rezultat i punve krejt hoxëllarve për i tyne dhe one. Se se alo njerën vetën, naturisht. Unë me dhe që nuk o bashk pak, se janë 100 e disa... Po, la, 100 e disa, me dalë tyje, me dalë... Të edhin një qytet në Belgjikë, një qytet i vogël, nga Ramë, në periferit Brukselit, 300 vjetë e ka vesh një qytet. Anglia ka, Londra ka. Franca është e 4 të në botë për shteteve që ka ma shumë ty. Na dojmë asë një shqiptarë në Belgjikë ku atje, edhe ti besoj që jenë qëtë... Po, më jetë, besaj, po jem, veç besoj besaj, po jem. Por me gjithate, o burë, ti ka nërki 10 antarë të familjes tu, 10 miki. Një o del për razije pak. A del? Del. Pa del pra. E ati o mimi ka e detin drum pak. E ani. Edhe pak drum edhe pak kështu edhe me këthy. Lutem. Sepse është të dëmshme. Kështu që kur dalin 150 vetë, ose 100 vetë, se 300 kanë shku, kanë nërë me gramë e thmi, 150 ty bërë i dimin, asta vetë se din që e me numër, po qëtu dhona ndryshme, kur dalin për i 2 milion njerëzive, bënë me në një mali madhë, kanë dalë 4-5 ashtoj që, pa dalin e vla, ose një are mirë, një bujki mirë, përna një tokët mirë, e bënën. Të kona me pa drithin e tina, e drithë e shëheret grunit. A dalin ka pak atë në e pëllëmine, a dalin ka pak? O, dalin do farë thejrë është. A dalin ka pak? Po tani është një farë ujës që jesë ka tonë thejrën. E që ata ujës jena, na jena, hëgjëlartë janë. Dhe më thonë ilaci. Ilaci, hëgjëlartë janë. Hëgjëlartë janë. Ta që ka koptu shteti jo. A ka pas në i hoqës, a ka në i hoqë që i ka fry pak shti zjarë? Ty, Benedisha. Si pas mendimit? Jënë nëse ka, nëse ka... A i se hoqës, mas bari? Nëse ka? A i mund tjetë me shkull. Me shkull, po... Po, guptimin kështu mësus është? Ja, mësus, a i mësus, mësus jo i mirë. Nuk e spjegon fej miraj. A thash marët nëse më hënë tolerancën e ka shkill një parem të fesë? A po? A i është kur mi është i rrimë, se që kjo rrimë më dhe të preke. Është mi është i kezë dhe më thonë, se të mytë. Zdë hoqë, gazetarë, politikanë, arsimtarë, priftë, që dhe qëftë, që ndikanë në destabilizimin e gjendjes në vatanë, në vendin e vetë, a e ka një defekt. E ka. A po? Të madhë bili. Lutëm. Ose në qasje, ose në kuptim, ose në bazat e krejtë, ose runa zëtë ka vetë pëlqim, ose ka imponim, ose për dihu, mund të kjetë faktur dihu. Për ndryshe, ne, me theks dhe veçant, e ketë mileti, për me theks dhe veçant, hoxëllartë, janë të thyrë, pëse janë thyrë nëjme të Zotit, nëjme të Koranit. Me rujtë unitetin, stabilitetin, pacën, vatanin, shëqërin. Po vla, nuk mëj e destabilizoj vendin të më për kërkan. Vendin jam për mu, dhe për shqiptarët e mi është ma i shajtë se shdo vend botë. O më dhime në lindjen për endime edhe një hajvan, me më i dikon, pasha Zotin jetë gjëna se ka shpirt. E le njëri. Amo vatanin të më, Zotin më ka ngarku me vatan të më. Mu Zotin kja me që kam vetë shpetim? Am vetë për shqiptarët e Kosovës, am vetë mu për Afrikant e Afrikës, a për Aziatik, a për Amerikën, për Brazilian. Mu Zotin vetë, ti në Kosovë, a bo në herë, bo në shërë, se dhe me deshtë atë jonë jemi i vogël për me bo herë e shërë. Jënë do tjërë që mujnë bo, që kanë fuqit më dhaj, presidente, ku ta di une, fuqit më dhaj është ushtëri. Une, ti jena që të të vogël, në vatanin të unë. Shpitonë, burë. Shpitonë. Me qenë bashkë, kur të ta njerës të krynë të tyren që thamë fillim dhe nashtë ajerë funi këtu, e krymë të tyren të në që shdohet, dhe konsultum herëherë me zveti. Por kur njëtë nuk e kanë marë që të shëfqetin, dhe asë kolekte mi asë një, dere sa o bo lukë atje, nuk në kanë marë me në konsultu, o ju burra, ne si agjensi inteligencës, ne si shtetë, ne si ministri, ne si policë, detektiv, e tjere, e tjere. A ki po diskun, po dhe, a ki po? Po, o burë me thonë, ne kemi vrejt dësenet që ndoshta ju, hoxëllarë, se kemi vrejt, a ullëm besedojmë, se tani na dinja dhe nëryshe, se tani na kena ligjëna imponon dhe na dëtëran. E që është me të ligjë, dhe me që më bërdhëm i dënë u gjinën, për para se me shku që të, a kanë do një rrugë që e dinë ju, për me relaksu, jemi relaksu, po për me ndalu, me ullëzu, me imësu njerëzit, po burra, ka. Kalëzëna që a këni vrejt ju, i kalëzëna na që këna vrejt. Hajde ullëm bashkë burë, se kemë interes të vatanit, o burë interes të vatanit. Pa mërësisht aj,
polici ose detektivi ose ai përgjese zyrtar. A falet, as falet, a muslimana, katolika, ateista, interesi, vatanit, i bashkon njës të tonë, so fërë vlanit, a vëllin të rezë. Këtë mërë dëtyra tona janë? Të ndame. Pa ndana me se cilin fushën e vetë. Por interesi venit i bashkon. Pa vlanë, mërë interesi venit i bashkon të tonë. Sigur si lufta. Pse në bashkë lufta neve të gjithve? Nevoja për mes luvenin. Pa dhe nevoja të ashme që venit për patë me në bashku pra. E jemi shkatru venin. E që shmërën e shkatru venin tem? A ka më regjik këtë dënja me thonë shëllë që jetë shkatru venin? Atër jemi trend. E ka vërtetu rizia. Dhe nuk kemi shka mjashtu asë një fjallë mo. Unë e besoj që shtu. Dhe lutëm që asë një njeri shqiptarë që jetë mi këtë tokë, mas me vdekë me nëjë vend tjetër. Valin këthy këtë në heret vdekën prej ushtrisë u të avise. Me arkivollet. Me arkivollet, pështjeltat, ata sanokat. Mësë nëjë kujta se janë ditëtëftë ato. E kemë pasi që ka vdekë. Po, ditëtëftë janë ato. Shtarë, më thonë, nuk kemi kohë asë nevoj për ato pamje mo. E dhe lutëm që krejt këta njerës që na u heqin neve me punu drejtë, kënë punë tonë, ajnë punë tonë, kënë punë tonë. Shalla zotë drejtonë. E qaj që s'pëna mirë që thëtë se fjeti bashkë zotë i evraftë. Zotë e drejtu, zotë e drejtu. Unë për thëmë tjetë e tofë, për thëmë evraftë, se në ina lodhë ka pak. Dhe me thëmë, na kina nevoj me jesë për para. Po, vallaj, po. Ose prafë zotë i evraftë këfori, ose të Po ta knetsin që të pata në mesin e këtyne numet kasë malë të shikuzve tonë, po ta knetsin që ja përpëtsova dëshirën dhe shumë shikuzve të këti emisioni, na të kemi thirë, të jetin që të kemi thirë, edhe maheret, sepse kemi pas ka një kritika pëse s'pëna thirë në Shëfqetin. Ju me mënu me spjegu, për mos atë që malë nuk shpjeguat bashlet, unë e kretë që ka pata sonde të kam pytë, nëse kiti që ka me shtu për fund, por na. Për mundësin që në dhe, për qasjen tane, të drejt, mirëfelt, direkte, kjo është mirësi e vlerë. Natërështë ne kemi shumë për me folë, kemi shumë për me thanë, sepse kena shumë senë në kry, shumë senë në zemër, dhe shumë zbrasira, shumë hapsira që muna me ndiku, me kontribu, por s'ka mundësi me thanë të për një misjen, natërështë, Ty zote që përlujë të trujt, të adhasht marë, trujt ty dhe familjen tane, trujt e ta thmi, e familjen, derit ato pulla to atë rujt zote, i kam një e po të rujt dhe të rujt. Po atë që ka njëzë vodë, mërë hojës të ashtë me ba. E kanë fazën, e kanë fazën, të ashtë qelin. E rujt zote dhe këta laznje, këtu motra, në rujt zote këtë vatan. E në dhe zote në drejtuf të politikan, që ndorën ty në kamet, fati i gati 2 milion shqiptarve. Pasha zotin përgjithsi matë madhe, nuk kanë ftyrë tokës, dhe krejt ata kanë më vetën ditën e kiametit, dhe kanë më vetën vërë, edhe kur dalin para Zotit, që ka ke bo për vatanin tënë, në qatë të mundësi, në qatë hapsirë që ke pasë me kontribu për vatan. Sa e ke që vatanin tënë për para? Kanë më vetë të tënë. Dikuj duket anër, dikuj duket prallë, hisë më rëndësia e punë që duket, por me gjithate vje dita dhe shofëm. Vje dita dhe dalim fjallët e mija në shesh, del e vërteta, e kuptoj njerëzë, balafacujem atë që e themi ne, andaj, thira jam, është apeli jam, kërkesa jam, letë kaluarën, po nëni për vatan, po nëni për shëqëri, për njerëzë, dhe jep një drejten të gjithve, mësë bëni për dikon non, për dikon njërkë, po për gjithë kon non, në kom, për gjithë kon non, në vlo, se cilin pas drejtat e veta, sepse ne, endësi muslimon, ndjehemi të diskriminuar në shoqërinë tonë kosovare. Ende që të motra që i ki qëtu, dhe me qindra mira tjera, s'pa thëmë krejt, po me qindra mira tjera, nuk e një në vetën të barabarta me një pjesë tjetër të shoqërisë. Nuk është në regull. Feja është private, është personale, Shtete është i definuar me kushtetut, laik, po, anë, së e në rojmë na, letërën kështë, por laicitet nuk do të thëtë, mi a mëhu të drejtë njëriut, më veshë që shdonë, me folë që shdonë, më falë ku dënë, gjithë mund pepengu tjetërin. Këtë e në të drejta elementare, të garantuara me Koran, me Bibel, me Tevrat maherët, të garantuara me kartën drejta ndërkomtare, të këbëse, të Evropese, me të krejtë, me legjikë shnoshme të tënat këtë dynja,
Dërsa tekni hala u mëhot e drejta motrave tona, bijave tona, me shku që është dënaja. Nuk është në regull në gjatil. Dhe, o përmen droga, përmen disa dukuri negative, feja mundet me dhanë një kontribut të pa zemve ndësu shumë në luftimin të gjitha dukurive negative dhe në dukimin e një shëqërije, një gjenerat të tre të mërfelt, e cila e dënë vatan dhe e apë shpijetin për vatan, e cila e respekton babën dhe nanën dhe thët babën nanë e matë mirë në dynja t'janë. Shpetim për ty nuk gudzan me pas babë matë mirë në dynja e nanë se sa e që t'ka lindë e t'ka bajtë barkin e vetë nën mujdit edhe t'ka dhanë këtë hithë për gjinit cajna 6 muja më të mëtë. Nuk ka për ty nanë matë mirë. Për nanët një do atë rëgjitje. Nuk ka. E që kjo fe e cila edukon triun me respektu këjshiun se ta ka zgjidhë, zotë e ka pru këjshi. Dohet me dasht, me duru. Jo, mi ashtu i mezhen. A, jim ashtu i mezhen. Edhe nëse të bënë zullum, për ditë më interesu, a këjshi ju mirë, mos ka ndo një halë, mos ka ndo një dertë. Që kjo fe edukon trit me dasht shkencen, me dasht, me qmu, me shëjtru shkencen, dhe me liber me flajtë, në korrik me flajtë qështu. Me liber me flajt, me hangër librin, disa me hangër, me hangër, me hangër librin, këtë me hangër, pëse më sëmë të kërë hanë, dhe hanë krejtë hanë, e hanë librin. Sa Allah nuk qëllam me këpërtin trashë, si kërë që ja jodë, ja, se një hangë të të tua, kam i medë vëqë e këpërtin e trashë. I ka të ka dali hanë dhe tu. Ka të zbutë, shkëm. Të zbutë. Kështu që kjo fejë, këtë dikën të natë qëtu. Ta bo në shtarin e mirë, policin e mirë, gazetarin e mirë, shëtarin e mirë, e mirë, bo, kusht e ke që këtë kalze vlatë. A nuk jem vlera këto. Kur interpretohet mirë, gjithë shka më është mirë. Ka diçka që ka nevojna mësë më marrë vesh me zveti. Ka. Qoftë konfesionet dëshme fetare, qoftë njerët të cilët partit dëshme politike, apo njerët të cilët nuk besojnë. Heqë në fejnë asë një, por respekti, ndërsil, vlerat në bashkojnë. Shumë vlera. Për shumë të që e cejka, në spermena namaz, nuk permena namaz, Ramazan spermenëm, haqë nuk permenëm. Vlera njërzor janë këtu. Kështu tjerat, kalzëm ti mu, qëtu mund të mëhoj dikush që nuk i plasën, nuk i ushqen me të madhe feja islame, nuk mund i mëhon kërkush. A nuk jenë vlera këtu? Me respektu së të mjallat drejten e shkollës e prindit e këshisë, shtetit e vatanit e në të nanë. Këtu vlera vla. Pra, mos ma pelqef shmu fejnë tem për shak namazi. Atëherë, pelqef ma fejnë tem për shkak të respektit që kam ndaj prindit, ndaj këshisë, ndaj vla, ndaj bashortës, ndaj burë, ndaj fëmijët e tjerë. Mësa pëlqesh fejnë temë ti, që në rritë anatën quta, falë në agjeroj ditën, asë është më rëtësi për ty, respektama fejnë temë që onë e librin, shkencen, e që është numër një. Sepse fjale e pares briturën të këpi qilit, është ikre në shkretiren e mekes, në shpelin që a e të rehera, nalt e që në kodër nalt, në shpelin vogël, ku a i bekuar është ku vetëmua që me meditu, me meditu, në yje, në planet, me meditu. Se diçka përshet që nuk kanë regull, dhe Allahu befa si pedit kë, e jazbret në përmjet me leku Gjibril, ajetet e para, shkendijat e para, të një mesajit madhë qëllor, që ka marrë me ndryqu tokën poshtë, fjale e parë, leza, studia, medita, analiza, në emër Zotit tanë, jo në emër dreqit, në emër Zotit, sepse edhe dhia, nëse në emër dreqit të mjëtë, bëtë mërë qafë. Se i dishmi ka nërtë mërqaf, por që përdur dhja. Ski luga u ka jërë. Luga fëse. Luga. Pra, që kjo është fejë unë, Allah. Këto ka vlera, Allah. O, shpetim, këto ka vlera. Këto ka vlera. Në Shqiptarët në Kosovë, gjithë mund kanë qenë tolerant, gjithë mund falë zotit kanë qenë mërkullushëm. Hëzëllartët tonë, që besa edhe të feve tjera, falë zotit. Edhe të feve tjera. Ka pas shumë tolerancë këtore në Kosovë. Kur nuk ka pas. Kur nuk ka pas. Dhe nuk ka me pas me emër. Kjo më kulia ma më. Me emër zotit edhe nuk ka me pas. Nuk ka pas kur konflikt me emër zotit edhe nuk ka me pas. Nuk ka me pas. Me emër të Allahat. Nuk ka me pas. Po kanë me kalu mirë me zveti, me emër të zotit. Se është detyrë. Se punët janë shqiptarë. Punë punët. Edhe është detyrë e ju në gjithë. Falendeje shumë që sonë dhe ishe menere. Publikit dashur, falendeje që në qenë tu. Kaq, ke person të shihem javën e ardhme. Natën e mirë. Natën e mirë. Falendeje shumë.